kisha një letër që të doja t'i lexoja shtypsave të audio-t tonë, po të doja t'i lexoja të kamera numër 2. Mirë brama, thash të flasim vetëm për vetëm, duke qenë se nuk e njohim njëri tjetrin. Pavarësisht se unë kam një gjuhë shumë për ty, kam një gjuhë që ti po vazhdon ose mbash rekordin për dhunuesin më të fortë në lagje. Rime. Unë desha të shkruaj një letër, në fakt shkurtër, sepse mendova se ka disa gjëra që ndoshta nuk i ke marrë parasysh. Unë e di që ti po përpiqesh të ndërtosh imazhin e një burri të fuqishëm, të respektueshëm, me kanune si i malli Skënderbej. Por realiteti po të rëgonë që në fakt je aq i fortë sa një fjalet e prume që mbështetet vetëm të një egoizëm i prisht. Base ke ndonjë plan për të ardhmen, nuk e di, ndoshta dëshiron të shkosh te gara kombëtare për abuzuesin e vitit. Se di, po mundohem të kuptoj, për shembull. Më trego, si është përfitosh nga friga dhe autopsia e tjerëve? A të banë me të vërtetë ndihesh sikur ke arritur diçka të madhe? Se nga ku të shohim ne, dukesh si njeriu më i dobët që po përpiqet me zor na tregoj që je i fortë. Sepse kur dhënon, asikur të mash një flamur të madh që shkruan, "Hey, jam i dobët dhe kam frikë." Sepse vetëm ai që nuk ditë përballet me realitetin e tij, përdor dhunën për ta ndryshuar, maskuar, mbulu frikën edhe pasigurinë e veta. Mu duket se e ke kap gabim, më tha se je burri fort. Forca e vërtetë është tek ai që din të gjej defektet edhe të dojë njësoj, të mbështesin dhe respektojnë pa kushte. Forca e vërtetë qëndron tek ata që mund të përballen me botën pa gritur dorë. Ai është me vërtetë i fort. Ai është me vërtetë burr. Imagjinon ti të shkruajtura që kemi lexuar për Skënderbeun, Skënderbeu burri mall i fortë dhe i respektuar që mbyti turkun me shpatë edhe tonikën në dru. Jo. Përkundërzi, respekti për Donikën mbetet një ndër gjërat më burrore që ai ka pa para vdekjes së tij. Unë, fatmirësisht, nuk jam si ti, jam djali i Shqipërisë të re që kupton se ardhmja na pret vetëm nëse jemi të barabartë. Djali i Shqipërisë që krenohet për femrat që nxjerrin botë. Jam djali që më tamam dal pjesa e grupit të fortëve, atyre që duan pa kushte, të respektojnë pa detyrime dhe mbështesin pa përfitim. Prandaj shiko, unë them, nëse ndonjëherë dëshiron vërtet provosh forcën tënde, lufto kundër atyre pasigurive që marrin mrena. Kërkon më shumë burri se sa të godasish dikën që nuk mund të kundërshtoj. Ta them me shumë kërçardhje. Menoju.